në qytetin e Kuçovës, emisioni Boom gjendet sot këtu pasi shumë informacione kanë ngritur në redaksin ton për një vajzë të re me probleme të shëndetit mendor, e cila në fakt jeton në kushte të mjerueshme, por shpesh herë sipas informacioneve që ne kemi, ajo gjendet e abuzuar edhe seksualisht. Kjo është Banesa, nëse mund ta quajmë të tillë, ku vajza gjendet. Futemi brenda. Për të ndihmuar, jo, më japin njerëzit, më japin. Më jep njëri byrek, një tjetër më jep sufllaqe. Ti ke qenë ndonjëherë në ndonjë institucion? Kam qenë në Shkodër. Sa kohë ndonjë atje? Të kujtohet? Dy javë saktë drejtë. Po pastaj ke ti apo? Jo, nuk doja të rria sepse nuk ishin njerëz kështu. Ishin njerëz, nuk jetoja dot ata njerëz. Shok. Jo, nuk kam shumë. Të dashur, për shumë? Jo, nuk kam, asë dashur. Një marrëdhënie që mund të rini një fëmijë më pas, e kupton se çfarë do të thotë? Më ka pasur kështu, një farë përdhunimi, nuk di se çfarë. Kush e bëri këtë? Ka pasur, dohet një moshuar dhe një dytëri. Ndaj teje? Po. Kanë abuzuar ndaj teje? Po. Sa kohë ka? Vjet në Beartë, ndodhën këto gjëra, isha jashtë. Ku abuzuan me ty, në çfarë? Andin amaretat, nëse e njeti, bërë në mbërsire janë, sa për tepë të mlaje. Më detyruan, po unë s'kam dashur, nuk kam dashur. Sa herë ka ndodhur kjo gjë? Më ka ndodhur disa herë. Disa herë? Disa herë. Po herë e fundit që të ka ndodhur, kur ka qenë? Para një muaj, 2-3 javë, më ndodhi edhe një tjetër, për kështu. Kur, kush ishte personi? Mban mend emrin ose diçka? Jo, nuk e di, nuk e njoh. Ti nuk e njeh fare? Jo, nuk e njoh. Nuk e njeh më parë? Nuk e kam parë mbrapa, po nuk e njoh emrin, nuk e njoh si person. Po ku është ai tani? Nuk e di se nga është, nuk natën. Natën. Ne po është vështirë ti të jesh vetëm, unë e bëj të gjitha vetëm. Jo, s'doja, mos pranova, nuk doja. Luftova mos të bëja gjë. Unë kam treguar një dhomë të vogël, një dhomë edhe një banjo, kaj doja. Jo si blej vetëm e kem. Nuk ka nevoj, vetëm shtëpi kërkoj.